58 vjeçari Artan Santo njihet si drejtori bankës së parë shqiptare të nivelit të dytë Credins Bank, bankë cila u krijua në vitin 2001 nga një grup profesionistësh në fushën bankare. Ishte nisma e parë e biznesit shqiptar në atë kohë, I cili kaloi nga kapitali tregtar në atë financiar. Artan Santo është babai I dy fëmijëve, Emi 28 vjeç dhe Egi 26 vjeç. Eksperjenca e tij e parë si drejtues ka qenë në moshën 23 vjeçare, me përfundimin e Fakultetit Ekonomik në vitet 1976-1979, pas diplomimit si ekonomist kontabël, Santo emërohet krye revizor në ndërmarrjen tregtare industriale. Në vitin 1984 punon në Institutin e Studimeve Ekonomike në sektorin e ekonomisë botërore në rolin e bashkëpunëtorit tekniko-shkencor dhe qëndron në atë pozicion për rreth 5 vjet. Më vonë Artan Santo do të njihet si drejtuesi që bëri kthesën në Bankën e Kursimeve. Në korrik të vitit 1997, kohë në të cilën Santo emërohet drejtori përgjithshëm I kësaj banke, bilanci financiar I saj ishte me një humbje prej 6.6 miliard lekësh pas largimit Gimi të Santos në vitin 2000 nga ky post, rezultati financiar I bankës ishte 6 miliard lek fitim. Biznesmeni Artan Santo nga viti 2009 e këtej, njihet edhe si aksioner në dy grupe mediatike, fillimisht televizioni Skan, me përmbajtje kryesisht ekonomike, dhe më pas në vitin 2011, grupi mediatik informativi News 24, me gazetën shqiptare Radio Rash e Balkan Web, të cilët nga ky vit u bën pronë e kompanisë shqiptare Focus Group SHPK, e themeluar nga Artan Santo dhe Irfan Hysen Beliu. Por më herët Artan Santo njihet edhe si protagonist në filmin Guzimtarët. Në një moshë mjaft të re, Santo luan në këtë film rolin e qullacit, një djali vogël që ishte aq I dobët në fizkulturë sa nuk kalonte dot as kaluçin. Por në fund të filmit, fal përpjekjeve të mëdha të tij, djali I vogël e kalon kaluçin. Në një intervistë dhënë vite më parë, vetë Artan Santo u shpreh se jeta e tij ka qenë ngjashme me atë film. Edhe në proceset e biznesit.